I pastisjes me urdhër të gjykatës speciale në banesën e ish këshilltarit të presidentit Hashim Thaçi. Do të ndjekim detaje të drejtë për drejta. Qëndresa, po e kalojmë një linjë për ju. Po, në fakt isha duke thënë që kjo bastisje ka filluar qysh në orën 8:30, pra po bëhen fiks 10 orë prej kur zyrtarët e gjykatës speciale, ose të themi më saktësisht të prokurorisë speciale Meselina Hag kanë filluar bastisjen këtu në zyren e Behramajt, pra ish këshilltarit të ish presidentit Hashim Thaçi, Adel Behramajt, derisa nuk dihet se çka saktësisht është duke ndodhur brenda banesës, megjithatë me ato që kemi parë ne nga jashtë janë zyrtarët policor, të cilët po asistojnë në këtë bastisje, pasi që nga ora 14 kanë bllokuar këtë pjesë të hyrjes, pra që mund të shpihet e banesa e Behramajt nga pjesa 9 tokësore, derisa pak më parë këtu erdhën edhe veturat e Ulexit, që deri tash nuk kemi rastisur të shohim të paktën zyrtarët të uniformuar të Ulexit, por tash i shohim edhe dy vetura të cilat ju janë bashkuar temi kështu ekipit të policisë këtu jashtë. Ajo që vlen të përmendet është avokati i Behramajt Artan Çerkini pak më parë ka mbërritur këtu te banesa e klientit të tij, njëti ka thënë që Behramaj pra gjendet brenda banesës së tij, por që nuk mund të arrestohet nga zyrtarët, pasi që sipas tij nuk ka një urdhër arrest. Kësaj kur të përfundoj bastisja, Behramaj do të jetë këtu dhe nuk mund të ketë një arrestim ndaj tij. Po ashtu njëti ka thënë që aktualisht nuk mund të jap detaje se pse po ndodh kjo bastisje në zyren e tij, por në banesën e tij, por nuk mund të tregoj asa mund të zgjas kjo bastisje, cila pra ka filluar qysh në orën 8:30 të mëngjesit. Në fakt, pse po ndodhë kjo bastisje, këtu nuk kanë treguar asë nga zyra e prokurorit të specializuar, ata shkurt kanë thënë vetëm që nuk mund të komentojnë në këtë fazë hetime që po i zhvillojnë dhe bastisje të themi në Prishtin, pra konkretisht në lagjen Arbria në Prishtin. Këtu janë informacionet që i kemi nga tereni, po ashtu desha të përmend që edhe pse bastisja ka filluar qysh në orën 8:30 të mëngjesit, ne në bisedim me qytetarë dhe me banor të këti kompleksi banesor, këtu kanë thënë që nuk kanë vërejtur në fakt lëvizjet të qytetarve ose të njerëzve të panjohur në banesën e tyre, me gjitha të është sigur që zyrtarët e gjykatës speciale pra janë brenda banesës e ishë qytetarit e ishë presidentit Hashim Thaçi, po mre qka do dalin nga aty mbetë të shiet pasi bastisja po vazhdon dhe normalisht informacionet e tjera në rridje me këtë rast ne do t'i sillim në edicionet e tjera të lajmeve. Qëndresa, faleminderit shumë për gjitha këto informacione, gjithsesi le të shpresojmë pra që do të